me e çujt si smundje, kur faktikisht nuk është smundje, është proces i natyrshëm biologjik që i ndodhë se cilës grut që vetëse menstruan. Për neve, pa tjetër që mirëpritet si ideje dhe përkrahim jashtëzakonisht shumë. Problematike qëndron çështja veç me e çujt si smundje, kur faktikisht nuk është smundje, është proces i natyrshëm biologjik që i ndodhë se cilës grut që vetëse menstruan, dhe për neve kjo është problematike sepse vetëse e trash atë stigmën që vetëse ekziston për menstruacionet dhe për gjakun menstrual në përgjithësi në shoqëri, edhe e vështërson shumë a shumë pozitën e gruas në shoqëri nëse vetëse e cilësojmë si smundje. Po, për kundër kësaj, pa tjetër që përkrajmë edhe qëndrojmë prapa idesë dhe konsiderojmë që nisma është shumë e mirë edhe kishtë qenë shumë mirë me u vazhdu edhe me u aprovu prej parlamenteve, jo veç në Shqipëri, po edhe në Kosovë dhe gjithkund tjetër. Kjo iniciativë së fundmi u miratu edhe në Spanjë, është vendi i parë në Europë që vetëse e ka miratu pushimin menstrual dhe i pagun ditët e pushimit menstrual. Në Kosovë kemi ndonjë organizatë ose ndonjë kompani madhë, sa keni një ori që ju njihen këto, ju njihet kja për ju si pushim? Po, janë disa organizata jo qeveritare që praktikojnë, për kompani private nuk kam informacion, ndërsa për institucionet shtetërore nuk praktikohet, me qënë se dhe nuk njihet ligjëresht si pushim menstrual. Po në përgjithësi ka shumë organizata jo qeveritare që vetëse praktikojnë, parimisht janë ato që vetëse punojnë për drejtat njeriut, edhe pa tjetër që pushimi menstrual është drejtë themelore njeriut. Të pyesim doktorin, e tha Medina një pjesë të kësaj nisme, ku e ceku dhe deputeti që po njët si sëmundje lartë të poshtë. Të pyesim doktorin se a duhet ta konsiderojmë si sëmundje periudhën e ciklit menstrual. Doktor? Po, këtu jam. Atëhere, cikli menstrual është një proces fiziologik që konsiderohet. Normalisht, një pjesë e madhe e femrave gjatë ciklit menstrual përjetojnë dhimbje të shprehura të legenit, sidomos domethënë në pjesën e organeve gjinitale, që në fakt shumë herë dhe na në praktikën e përditshme mjekësore detyrohen të përshkruajnë pushim mjekësor për ato femra të cilat në fakt paraqisin këto dhimbje që na në gjuhën mjekësore quajmë si dismenore. Dismenoreja domethënë ose dhimbja gjatë ciklit menstrual manifestohet për shkak domethënë të aty në kontraksioneve që jep mitra. Mirë po, në përgjithësi, mendoj që si iniciativë për një çështje të tillë